Lexha rrezikon të përmbytet sërish këtë dimër, pasi gjatë viteve të fundit nuk është bërë asnjë investim për sa i përket këtij problemi. Ndaj duhet bashkëpunim ndërinstitucional në shërbim të qytetarëve për të përballuar çdo situatë emergjente që mund të krijohet. Kështu është shprehur prefekti i Lexhës, Ndrec Dedaj, gjatë mbledhjes së shtabit të emergjencave civile në këtë prefekturë. Qarku i Lexhës është qarku më problematik për sa i përket emergjencave civile. Për sa i përket përmbytjeve të fushës së Lexhës, por edhe rreshtjeve të dëborës në pjesën veri-lindore të qarkut tonë. Nuk janë bërë investime të thella për pastrim të plot të kanaleve vadbëse, të kolektorëve. Kam informacion që pjesërisht kolektorët janë në gjendje pune. Ka filluar një investim për kolektorin e Taljes, i cili nuk ka përfunduar akoma. E njëjta temë është diskutuar edhe në mbledhjen e emergjencave në qarkun e Beratit, ku prefekti Selfo Kaplani ka kërkuar informacion dhe marrjen e masave për parandalimin e fenomeneve problematik që mund të shënohen gjatë stinës së dimrit. Përmbytjet nga dalja e lumenjve, prerjeve ose çarja mundshme e digave të rezervuarve, të cilat mund të sillen dëmtime në banesa, infrastrukturë e deri në humbje jete. Pikat e rrezikut nga dalja dhe kryerja e lumit në zonën e bizneseve tek shkolla Irfan Gjeqeri, në Urën Vajgurore dhe në Tapi do të jenë prezente, pasi ato nuk janë mbuluar me investime apo me punime emergjente. Ai u kërkoi strukturave operacionale të policisë, ushtrisë, arfikse, spitali dhe portit të kullimit të jenë në gatishmëri të plotë.